Uran Badalli ankohet se që 20 vite ai nuk ka gëzuar asnjë të drejtë si invalid apo veteran i luftës. Për këtë çështje ai thotë të këtë bër padinë ndaj Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, pasi që sipas tij komisioni i caktuar nga kjo ministri nuk e ka kryer punën si duhet, duke ia zbritur edhe etazhitetin e invalidit të tij. Shqetësimi im është që 20 vite mbas luftës nuk kam marrë, nuk kam pas drejtë që asë të invalidëve të luftës që mi plagosur, po edhe të veteranëve nuk më kanë bon. E kom padi dhe më dhonë, kam bon padi kundër Ministrisë Punëve dhe Mirëqenieve Sociale, Departamenti për Familje të Dëshmuarve dhe Invalidëve të Luftës. Po nuk më kanë kry prapë, nuk e di pse. Sa ta mjekët, kanë qenë do mjekët tri, ata nuk e di pësa kësa vite ishen, dhe mund du të me këshyrë invalidën ose zdo njeri du të me këshyrë që ka ka, ku i dhemë. Po ata nuk këshyrë në asë gjonë dhe ku e poshë ma bojnë përqindjen të mund 10%. Në mune, dhe mund, në vitin 2000, e këtë këne ku pas 23, po që po kur njetë nuk ka marë, asë një sanë nga kjo shtetë. Edhe pëse kumë luftu me mishë e me shpirtë, dhe mund, me familjarishtë, këtë kemi, po me vlazën, ku marë patriotizën për vlazëve misë, ata nuk për para meje, dhe mund, në për budget, servis, në për kështë sanë, me mojta me këtë, po nuk e di pse. A e ndjehet i indinjuar pasi nuk është përfillur fare nga komisionet përkatëse për njohjen e statusit të invalidit dhe veteranit të UQK-s. Po, ku më apliku, më kanë këty me 10%. Tash, do më dhonë... Je kontroluar të komisionet përkatëse? Asë më kanë këshyrë, nuk më kanë këshyrë. Këto më prezident, bine, ka qenë edhe një mjek edhe në Shqipëri. Ka qenë jo këmbajgjës, për nuk përja di. Ja ku më rëmënë, aji ku më ka po, bine, po, tha, kë e njofë, të se ka qenë. Edhe shto edhe tash edhe plus edhe kumbek edhe qopën e granatës tash bile, zdi para, në mund 20 vjetë e kumbajt në kom, nuk e kumë ditë që e kam ato, një kumbek Shqipëri, i kom dokumentat atë në Shqipëri, spitalin e Kuksit, po edhe tash më pengoj dishka muaj kom, ma ku shko atë, më pon me e në gjezem taki edhe dishka, ma e kënë edhe ato të funit. Si pas ju, pëse për ju? Nuk e di, ju më befasohet edhe vetë, në mund edhe familja ime për befasohet, në mund njerës që nuk kanë qenë kokun, marën, sa më rënë si kush, ose këta e dinë vetë, që ku i këmë dokumentat plus, edhe në luftën e Preshevës kam kontribu, që ku është minjoja, që dëshmija e invalidve, nuk mund vjenë që di, që fletë dalja, bile në tim Fizullaut, ka qenë ku më ka po këton, ku ka ishë atë e sanje e regja, ku më ka në po këton njëzit, ju më befasu pëse mësë me marë, thë ti, penzion, nuk është e mundur, komën e kam trosh, mund vjenë që di, mësë me të këshyra mjekët, po këta mjek nuk e di, ta më duku të janë viteve të letë e të këne, nuk e di në që ka lufta. Zotri Badalli thot se posedon dëshmi dhe dëshmitar për plagosjer dhe rreth kontributit të ti, jo vetëm në lufta në Kosovës. Po, i kam edhe dëshmi që më plagos, ishte, kemi qenë në Gorosh Gjup, jë më plagos, dhe më thonë, në kom, po kanë në ratë sopa, ka pas shumë plagosën aty. Edhe në atë moment pata u vedi, nuk pata një ashtë, nuk pata pas e pata granat ofër. Edhe mas një kohë ku marë në veti, në Silver Mashka në komën ti me ka në shpirt. U bo njeri shumë i vogull, bërë Salis Aramati, dëshmor i komët për të respekt edhe për ullje kom, ishte i plagosën këtu një ku një pjesë, bërë më tha mu, vëqat të fjallë që kom një dhe mos kom dëgju, tha mu mos të rej ofër aty, ofër shpis, me dorën këtu ka pas, edhe mu më veç ka ra granata. Bu me dhe mos s'kom dëgju asë kom pasit. Në bas një kohë e kom parë në të fej badalaj, një kushëri jo një karë më ka marë. Karë më ka marë, më ka shtin kërve që nuk kom ditë vetë, ku kom pi uj, mos e kom ditë vetë dhja neqë. Veqë kom parë vetë në spital, spital të Kuksit. Jeni me një fotografi duke dhe në dhe një intervjistë? Po, ajo ka qenë një ACF Press, një Suedis në duke, ta Amerikë nuk e di kush ka qenë. Kom dhe një intervjista shumë, adhe në luft, adhe më kanë parë dhe shumë njëzë. Ma dhe më njojnë edhe si siftyrë, Shqipërinë, Macedoninë, Preshevë, ka mos, këtë Shqiptarinë. Që një konë, ku të thëmë po, të unë jetë po, ku të thëmë jo, të unë jetë jo. Me që ato kemi principë, jo une, po këtë familjarisht të kemi. A i thasë gjithashtu se gjëja që shqetëson mësë shumë të jatë, është fakti se ata që e meritojnë këtë status po ignorohen, edhe kërkoj që kjo që është jetë ketë epilog korekt, nda e tyre që sakrifikuan për lirinë e Kosovës. Kom qef që të njifet, jo për mu vetëm, po se cilit njeri në Kosovë që ka kontribu, dhe vetëmën një sen, me adhoni një mbështetje, një përkroje, një jetë me vazhdu, jo me bon dalavere, me bon gjonat palirëdje, mu vjen keqë vëllaj për këta njës shumë që bënë. Ka njës që kanë bon edhe vetë vrasë, vëllaj, mu e di vetë
na për Drenice, na për Shat Bajgorës, na për Gjakovë, edhe këtu në Prezen, kanë tentu me më vendrosi, kemi ndimu shumë njerëzve. Edhe bile sot u be pasova to rrugës ne to pikave me dikon një kushën e imbi, po me mbjemën badalla ime pa i bytyç, bile nail bytyçi, më tha dhunë smart, thash, së është e mundur, mar, të mund të kumpa aty, jo tha, edhe unë nuk marë, u be pasova edhe me to. I shola zgjidhët kom qef, jo për mu, po për çdo njeri që ka kontribu, për këtë Kosovë, për këtë vatan, për këtë çdo gjonë, këtë lufta kemi marë pjesë, se cili, familiarisht, edhe si fis, edhe si gjak, edhe si gjithë shka. Që kje për më dhimët mu, po vjen turp, valoj, me par njës që s'kam qenë kërkun iq, iq, nuk di armën, që ke qëja kalashin, tuj, që mund taja, mund to nuk e di, nuk e di me mund të merë penzion, veteran vësit invalidit. Lidhur me pretendimat e ti, zotri Badalli thot se do të kërkoj drejtësi për pa drejtësit që po më bëhen, tha në fund ai.